ideja nisma që të kemi shkëmbim territorial në këtë moment është më shumë në interesin e Serbisë, për shkak të dobësisë që e kemi si shtet, për shkak se e kemi negociatorë jashtëzakonisht dobët, i cili sa herë shkon në negociat atje edhe më tepër e inkurajon Serbinë, dhe kësisoj është në interesin edhe të qytetarëve të shehës banonse, me vetë që ky proces i negocimit të ndërpritet, për shkak se unë mendoj që ata janë duke u vënë në lajthitje, është lehtë të mashtrohen, por ata janë momentalisht me thikë në fyt, kupton? Ndaj atyre bëhet terror dhe bëhet terror vazhdimsi, prej vitesh, edhe së dhe mos vitet e pas lutës. Nëse bëhet terror dhe atyre, pse të mos ju jepët mundësi që në kuadrët korrigjimit kufirit shojmë ako mundësi të bashkohen Kosovës? Tash duhet ta kemi të qartë që këtu jemi dakord që çështja atyre gjithmonë duhet ngritet, sidomos çështja e reciprocitetit. Okay. Duhet fillon me çështje të reciprocitetit në raport me ta, dhe jo tani në këtë moment me Hashim Thaçin pa pas në një avanturë të cilën asçi po e kemi, ato që e tha zoti Qirolli, asçi po e kemi iden se ku po hym. Të mos përfundojmë me gjysë preshëve Çerek Bojanovci dhe me Zero Medvej në fund dhe me veri të dhonën, ku në fund pasaj kemi me thonë, edhe ata që e kam përkra këtë proces me thonë, nuk pajtohemi me këtë që ka ndodhë.